Festimet për 70 vjetorin e çlirimit të qyteteve në vend, por i kthejnë figurën e ish diktatorit Enver Hoxha. Pas Beratit dhe Pezës është Gjirokastra, pikërisht vendlindja e diktatorit, që gjatë ceremonisë me këtë rast, brigata e veteranëve mbante në duar foton e Enver Hoxhës. Ata kanë parakaluar në sheshin Çerçis Topulli me foton e Enver Hoxhës në duar. Edhe në varrezat e dëshmorëve përfaqësues të Partisë Komuniste, kanë vendosur simbolin e yllit dhe foton e Enver Hoxhës. Sa kaq 70 vjetori i çlirimit të Gjirokastrës ka vijuar me fjalimet e rastit, ku të pranishëm ishin Ministri Ekonomisë Arben Ametaj, Ministri Mirëqenies Sociale dhe Rinis Erjon Veliaj, si dhe ish-presidenti Alfred Mojsiu. Në fjalën e tyre ata vlerësuan kontributin e dhënë nga populli shqiptar në luftën antifashiste nacional shlirimtare. Mëtej ata janë zhvendosur në panajirin e organizuar me këtë rast. Qëllimi i aktivitetit është që të informohet gjithashtu si përmarja për shërbimet që afrohen nga Ministri Ekonomisë në favor të tyre, për të rritur konkurrueshmërinë e tyre në tregun qoftë shqiptar, qoftë ndërkombëtar. E theksoj sërish që është një event në vazhdim e shumë eventeve që ne kemi bërë në të gjithë Shqipërinë dhe do të kulmojmë me panajirin e 28 nëndorit në Prishtinë, ku do të flitet shqip, pra si përmarja do të flasë shqip, do të shesi shqip, do të prodhoj shqip dhe do të ekspozoj shqip. Aktivitetet në Gjirokastër do të vijojnë me një koncert në mbrëmje.